Ajo që ishte paralajmëruar prej kohësh tashmë ka ndodhur. Presidenti Volodymyr Zelensky ka emëruar një tjetër komandant të përgjithshëm të ushtrisë Ukrainës. Këtë njoftim Zelensky e bëri disa minuta pasi njoftoi se ishte koha për një udhëheqje të ri për të rirë të forcave të armatosura të shtetit. Në një reagim në Facebook, ai tha se jam mirënjohës generalit Zuluzhny për 2 vjet mbrojtje. Unë vlerësoj çdo fitore që kemi arritur së bashku fal të gjithë luftëtarëve Ukrainës që po mbajnë heroikisht mbi supe këtë luftë. Ne diskutuam sinqerisht çështjen e ushtrisë që kërkon ndryshimi. Propozova generalit që të qëndroj më tej së bashku në ekipin shtetëror të Ukrainës. Do t'jem mirënjohës për pranimin e këtij propozimi. Duke e filluar nga sot, një ekip i ri drejtues do të marrë drejtimin e forcave të armatosura të Ukrainës. Unë dua të siguroj që luftëtarët tanë si dhe shtabi përgjithshëm dhe të ndajnë të njëjtin vizion për përpjekjet e luftës. Kam pasur 10 biseda me komandant të niveleve të ndryshme. Unë emërova generalin kolonelin Oleksandr Syrskin si komandant të përgjithshëm të forcave të armatosura të Ukrainës. 2024 mund të bëhet i suksesshëm për Ukrainën vetëm përmes ndryshimeve efektive në bazën e mbrojtjes sonë që janë forcat e armatosura të Ukrainës, tha Zelensky. Për javë të tëra ka pasur spekulime se Zelensky po e shqyrtonte mundësinë e largimit të generalit për shkak të dallimeve që kishin në strategjin në kohën kur Ukraina po vazhdonte luftën kundër forcave pushtuese ruse. Tensionet mes presidentit Zelensky dhe generalit u vënë re në nëntorin e vitit kaluar pasi generali kishte publikuar një editorial në The Economist ku deklaroi se lufta kishte hyrë në një ngërç dhe se vetëm përparimi teknologjik do t'i mundsonte Ukrainës që të përmbushte qëllimin e saj për të çliruar territorin e pushtuar. Pas publikimit të editorialit, zyra Zelenskit më njëherë kishte hedhur poshtë vlerësimet e generalit lidhur me situatën në fush betejë. Ndrimi i udhëheqësit të ushtrisë ukrainase u bë teksa pushtimi pa provokuar Rusi Ukrainës është afër 2 vjetorit të nisjes së tij.